Tregom kush duhet t'ja vendos emrin. Si pas mendimit tem tash, prindi duhet m'ja vendos. Prindi. Se unë e përpara, unë mua s'më kanë lënë me ja lënë fëmijëve emrin, ja kanë lënë holla, ja kanë lënë vjerra, edhe hojtë i dy më desh me A të ka pengu kjo ty? Edhe pse ndoshta s'ke fol fare? Nuk kom fol, po vajzën e parë, atëherë si kena di që kena pas, kënata tha, djalë vajzë tha unë kam me lanë, thësha, në dytën kom pas qef, unë me lanë vajzës dytë, Po? edhe nuk kom kanë ngu me lanë. Nuk të kanë dëgju fare. Edhe e lash, burri tha që shtë të motrat leja. Edhe po dashti fati mas katër vojza e djalë, mas djalit një vojzë, edhe erdh një mes. Plus e mesat janë për ti në emra, edhe erdh në spital tha, po do m'ja lanë emrin Sara. Edhe unë emrin e vojzës dytë kum pas dëshirë m'ja lanë emrin Sara. O thash po me një herë, me së ndrëni. Oh, sa mirë. Thash po vojzës dytë, a e ka emrin Albina, thash asaj kum pas dëshirë m'ja lanë, thash lenja me një herë. E djalit, djal, veç djalin, unë kanë ngu se pa kom menu se vje, emrin e vjerrit ja kum lanë. Thash unë e djalit po du m'ja lanë emrin e babës ju, ata s'kam prish, po më për ndryshe tjera ti dhe t'ja kanë lanë. Emrin e Edhe s'ka- djalit, një djali ke apo? Një djalë, po katër vojza, një djalë, Po, po, mas djalit I pas me shëndet. Për ndryshe ka vendosë, keni vendosë në fakt m'ja përtri emrin vjerrit që ka vdek. Unë vetë, se... Po pse e ke bë për respekt apo për cilën arsye? Kom dash shumë vjerrin, o kom shumë ka pas respekt ndaj mi edhe unë ndaj tina. Unë e kom respektu, mas, qyshten mas babës ka orë paj. Okej. Edhe kom shumë, Kush ta ka lënë ty emrin tregom? Mue? Po. Mue ma ka lënë, e kom pas të vllazërit prej babës, ju ka vdek nëna atyne, tani kanë marrë nënën teme, e vllau, njëni vllau ka qenë binak. E ki ka jetua, ja ka vdek edhe ma ka lënë emrin e asaj. Mirë.